Përmend Mehaj njoftoj për një lajmë të mirë për fësëkën që vjen nga Hamburgu i Gjermanisë. A i deklaroj se Major Bajram Kela përfundoj me sukses kursin për oficer të shtabit të përgjithshëm në Akademin e Lartë Ushtarake të Bundesverit. Ministri Mehaj palindroj shtetin mik Gjermanin për përkraje në vazhduesh me kurse Major Keles sukseset të mëtejme në karjeren ushtarake në shërbim të vendit. Si të qovë për 21 vjetë nga lufte e fundit, shumë gjëra kanë ndryshuar në Kosovë. Mes të tjerave, tashme vendi ka dhe ushtrin e cilë është si pas standardeve të natos. Nga rrët 2500 sa është numri për gjithë shëmi pjestarve të pësëkës, rrët 300 apo 11% janë gratë që kanë edhe gratat të ndryshme. Pjesa dërmu se pjesmarësve të saj janë të rinë që kanë lindur në luft, apo pasaj si kurse 22 vjeqarja Liriona Bajraktari. Inspirim për të që të veshë uniforme në ushtrisë e Kosovës është historia jonë. Mbojtja e, mboj e orë mes është një përgjësie modhe dhe pavarësi se jam e rejnë e fësëkë, është bërë një pjesë e jonja dhe aktiviteteve tona ditore që i kemi sigurisht që është nga kesë për shkakte shumë shpesh kemi trajnime që kërkojnë përgaditje të lartë, qoftë fizike, qoftë psichike, taktike dhe kemi mashime me pesha tronda, kemi joftë të tëra të, në teren. Si inspirim për të bërë ushtare ka qenë historia të cilë ne kemi kalu, që në një mënyrë apo tjetër në gjithë njëri nga ne është prekur nga historia e fundit, kështu që ka mëndua që ndoshta mënyra me mirë uh, për të shërbuar vendit e shpikërisht uh, që të jesh pjesare e uh, forcës sigurisë Kosovës.